Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN me dinamikën politike të orëve të fundit, e nisim edhe ditarin e këtij mëngjesi. Christian Danielson, drejtori i zgjerimit në Komisionin Evropian, dënoi daljen e opozitës nga institucionet dhe se në këtë situatë ende nuk sheh zgjidhje për daljen nga ky ngërç. Veç presionit mbi opozitën, tek i cili bëri thirrje dhe për shmangjen e dhunës në protesta, Danielson kërkoi nga qeveria reforma bindëse kundër krimit dhe korrupsionit deri në muajin qershor, kur vendet anëtare duhet të vendosin për negociatat e antarësimit. Christian Danielson e la politikën shqiptare në gjendjen që e gjeti. Drejtori i zgjerimit në Komisionin Evropian e quajti situatën politike, pasi takoi kryeministrin dhe drejtuesit e opozitës si një kurth nga mungesa e stabilitetit. Qëndrimi i tij nuk bëri dallim nga ai të gjithë ndërkombëtarëve të tjerë që kanë vizituar Tiranën këto javë, apo reaguar në distancë. Did I hear anything today that points in the direction of an end of the boycott? No, I didn't. A dëgjova ndonjë gjë që të çon drejt fundit të bojkotit? Jo, nuk dëgjova. Nuk është ndihmuese për procesin integrues që opozita nuk është në parlament. Këtë ja bëra të qartë opozitës. Është fatkeqësi që Shqipëria sot gjendet në kurth, le ta themi nga mungesa e stabilitetit. Kam theksuar që vendimi i anëtarëve të opozitës për të djegur mandatet në blok minon rrugtimin e Shqipërisë në BE. Pasiguria duhet kaluar në mënyrë urgjente. Që takimi me zyrtarin e lartë të Brukselit, i zgjatur përtej protokollit, nuk ishte prodhuar rezultat, e konfirmoi dhe Lulzim Basha. Mos prisni rezultate të tjera të menjëhershme. Çfarë rezultate do prisni? Rezultatet do të vinë nga shqiptarët. Edhe pse jashtë parlamentit, Basha vuri theksin tek nevoja e ndryshimeve kushtetuese dhe atyre në kodin zgjedhor. Sistemi zgjedhor, ndryshimin e sistemit kushtetues, forcimin e institucioneve që kontrollojnë njëra tjetrën dhe më e rëndësishmja, forcimin e rolit të njerëzve, të qytetarëve në raport me qeverisjen. Me Edi Ramën përveç se për krizën politike, Danielson zbuloi në Twitter se kishte diskutuar dhe për luftën e krimit të organizuar dhe korrupsionit, për të bindur vendet anëtare që në qershor të vendosin për hapjes së negociatave. Kryeministri Rama përsëriti edhe një herë akuzat ndaj opozitës se po dëmton imazhin e vendit me protestat që Rama i quajti të dhunshme. Sipas kryeministrit, për PD-n dhe LSI-n po afron një humbje tjetër në zgjedhjet lokale. Socialiste sepse një tjetër humbje e thellë dhe pastër po afron për Partinë Demokratike dhe si motrën e saj LSI, e cila është në fakt prurësja dhe mishërusja e mirënjohur e fenomenit të shitblerjes votës. Po të mos kishte LSI, s'do kishte as shitblerje serioze vote në Shqipëri. Dhe këtë e din edhe zogjt në male, edhe mineralet në verilindje. Akuzave sharjes fundi u janë shtuar kërcënimet që nxisin dhunë dhe në fakt turprojnë ata që i bëjnë, sepse dhuna nuk e ndryshon dot rrjedhën e përcaktuar nga populli me votë. Dhuna nuk e ndryshon dot as shumicën në kuvend dhe as qeverinë, madje këto të fundit thjesht i forcon, nuk i dobëson, sepse u jep të drejtë dhe aty ku mbase s'kan. Por dhuna dëmton imazhin e Shqipërisë, godet ekonominë dhe dekurajon turizmin, ul konsumin dhe dobëson familjet që jetojnë me punë. Këtë duhet ta di mirë kushdo që vete pas Berihajt dhe u bashkohet punojnësve partijak të bashkive të opozitës, të cilat po e mbyllin pa nder dhe pas i lavdi mandatin, duke kyçur dyert e shërbimeve për të marrë autobusët e turizmit opozitar në Tiranë. Antarësimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian mbetet një prioritet i rëndësishëm për Unionin. Gjatë takimit me presidentin e Malit të Zi në Bruksel, presidenti i Këshillit të Evropës, Donald Tusk, tha gjithashtu se protestat në Podgorica janë pjesë e funksionimit normal të një shoqërie demokratike. Zgjerimi në rajonin e Ballkanit Perëndimor është prioritet për Bashkimin Evropian. Kështu është shprehur presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk, ndërsa priti në Bruksel presidentin e Malit të Zi Milo Đukanović. Ai nxit vendet e këtij rajoni që të kryejnë reformat e kërkuara nga BE. Muajin e kaluar, liderët e Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor i konfirmuan perspektivën europiane si zgjedhjen e tyre strategjike. Sot më shumë se kurrë, ne nuk kemi nevojë vetëm për deklarata politike, por edhe për veprime konkrete.
Tusk diskutoi me Gjukanovic edhe për situatën aktuale në Maltëzi, vend i cili si Shqipëria është prekur nga protesta të shumta ndaj qeverisë dhe presidentit të vendit. Kjo nuk është një problem, por pjesë e funksionimit normal të një shoqërie demokratike. Është me shumë rëndësi që Malizi të qartësojë të gjitha problemet. Ndërkohë nga ana e tij, Gjukanovic theksoi se Malizi dhe rajoni i Ballkanit Perëndimor nuk ka alternativë tjetër përveç integrimit euroatlantik. Ndërkohë, Kuvendi i Kosovës miratoi platformën për dialogun me Serbinë me 61 vota pro dhe pa praninë e opozitës. Deputetët e LDK-s dhe vetëvendosjes u larguan nga salla ndërsa Limaj po prezantonte vijat e kuqe të Kosovës. Pas miratimit të platformës, Haradinaj tha se vendi është më i përgatitur për negociatat me Serbinë. 58 deputat mirë elektronike për, plus 3 dorë 61, një abstenim. Kjo është rezultati i votimit. Me 61 vota pro, një abstenim dhe pa praninë e opozitës, Kuvendi i Kosovës miratoi platformën për dialogun mbi marrëveshjen përfundimtare gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht detyrueshme të normalizimit të marrëdhënieve mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Gjithashtu më herët aprovoi detyrat, përgjegjësitë dhe kompetencat e delegacionit shtetëror. Gjatë seancës, bashkëkryesuesi i delegacionit shtetëror, Fatmir Limaj, prezantoi vijat e kuqe të Kosovës. Sovraniteti shtetëror dhe integriteti territorial i Kosovës është i panegociueshëm. Kushtetuta e Republikës së Kosovës, e cila ka përfshirë obligime të dala nga paketa Tisarit, burimin aterore, pasuritë dhe asetet të cilat janë territorin sovran të Republikës Kosovës, karakteri unitar i Kosovës në cilat nuk mund të ketë një nivel tjetër të qeverisë përveç nivelit lokal dhe qendror. Ndërsa kryeministri Ramush Haradinaj kritikoi opozitën për largimin nga salla e Kuvendit dhe shtoi se tashmë Kosova është më e përgatitur për dialogun me Serbinë. Mendoj se Kosova është më e gatshme, më e përgatitur, pra dhe vërtetohet që është serioze në obligimet e veta për dialogun e Kosovë-Serbi. Ndërkohë më herët deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetëvendosje braktisën seancën sepse e konsideronin fyerje për të rënët në prekaz për shkak të zhvillimit të saj në ditën e 3 të epopesë së UÇK-s. Sot është dita ndërkombëtare e gruas, por cili është statusi i saj në shoqërinë shqiptare? Të drejtat e grave në vendin e punës nuk respektohen, problematikat e forta ekzistojnë, veçanërisht në industri të caktuara si ajo fason në Shqipëri. Tefta Buci është 36 vjeç, një ndër punonjësit e shumta të industrisë fason në Shqipëri, ka vuajtur dhunë në vendin e punës dhe sot nuk ka frikë ta tregojë, ndryshe nga shumë gra të tjera që durojnë nga frika për të humbur të ardhurat e pakta. Procesi punës është shumë i vështirë dhe ofendimet janë nga më të ndryshme. Domethënë duke filluar, nuk e di si t'ja u them, por nga më të ndryshme domethënë. Ofendime, ngacmime, edhe gjutje domethënë, edhe gjuaj në shuplak, po. Më ka ndodhur mua 2-3 herë, jo një herë. Personalisht mua, domethënë. Isha një nga ato punëtoret më të mira. Më të mira, domethënë, që e dija punën se si funksiononte. Edhe më ka ndodhur këto gjëra. Në Shqipëri gratë nuk raportojnë për ngacmimet në vendet e punës, ndryshe nga sa ndodh në vendet e Bashkimit Evropian. Pak kanë guximin të flasin publikisht dhe të raportojnë pikërisht prej frikës ndrojtjes së humbjes së vendit të punës. Ndal dhunës me bazë gjinore në vendin e punës ishte aktiviteti organizuar nga Qendra Aleanca Gjinore për Zhvillim në mbështetje të Konventës Organizatës Botërore të Punës për të sensibilizuar gratë për të drejtat që kanë në vendin e punës. Dhuna ndaj grave dominon shoqëritë në Shqipëri, por edhe Kosovë. Ky është përfundimi i atij që mund të jetë dhe studimi më i madh deri tani për dhunën ndaj grave në Europën Juglindore i publikuar të mërkurën nga OSBE. Sipas organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Europë, 16 milion gra në rajon kanë përjetuar forma të ndryshme të dhunës gjatë jetës së tyre nga mosha 15 vjeçare. Sekretari i përgjithshëm i OSBE-s, Toman Greminger, tha se mbi 2/3 e grave të intervistuara mendojnë se dhuna
është pjesë e përditshmërisë në vendet e tyre. Studimi u bazua në anketimin i 15 migrave të cilat vinë nga i gjithë rajoni. E pikërisht sot, në ditën e gruas, në studio me ne është modeli i një gruaje të suksesshme në shumë dimensione. Ish deputete, funksionare, ndërkohë sot një femër e realizuar dhe suksesshme në sipërmarrjen e saj. Zonja Lajla Përnaska, mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes. Kënaqësi të jeni këtu sot dhe gëzuar festën. Gëzuar për ju, për gjithë ekipin e mrekullueshëm që keni, edhe për çdo femër shqiptare kudo që ndodhet. Zonja Lajla, për ju sot fest apo motiv për protestuar dhe për të ngritur zërin? Ky ka qenë një debat i hershëm i 8 marsit dhe sigurisht që të dyja në rrethana në kontekstet caktuara social-politike kanë vendin dhe rolin e tyre të padiskutueshëm. Ne na pëlqejnë ta quajmë në një këndvështrim fest, shumë femra sot, vajza, gra, nëna, në mënyrën e tyre festojnë dhe shumë mirë bëjnë. Është një moment që vërtet ja vlen për të festuar, por ka edhe mjaft situata tjera ku femrat në veçanti, po dhe shoqëria më gjerë, e gjejnë këtë ditë simbol për të protestuar për probleme nga më të ndryshmet, siç mund të jetë për shembull dhuna që u kapët që është një problem madhor, por jo vetëm, sepse çështjet dhe problematika e genderit, që njihet si term, ose në veçanti e kontingjentit femëror është e shumëllojshme. Ne pam një raport të OSB-s të publikuar pak orë më parë i cili flet për dhunën ndaj grave në rajon, jo vetëm në Shqipëri, por e përqendruar në Shqipëri. A besoni se ka evoluar roli i gruas shqiptare, i femrës shqiptare në këto vite? A mund të flasim për progres pavarësisht se shifrat ndonjëherë janë alarmante dhe të frikshme? Kjo është e vërtet. Unë kam ndjekur lëvizjen e gruas, kam qenë pjesë dhe një nga drejtuesit e lëvizjes gruas në vite, sepse ndryshimi i sistemit, post-diktatura, tranzicioni ka pasur specifika e veta për Shqipëri dhe në përgjithësi për gjithë rajonin. Pa diskutim që statusi ka evoluar në shumë aspekte dhe ne kemi punuar fort në një periudhë të gjatë kohë, sidomos mbas konferencës botërore të gruas në Pekin në 95-s, ishte një spunto shumë e fortë që na ndihmoi dhe në Shqipëri, po dhe gjithë Europën juglindore për të avancuar ndjeshëm për statusin e femrës dhe janë realizuar në fusha nga më të ndryshmet, janë shënuar arritje. Një nga fushat që unë kam pas merak ka qenë dhe mbetet e politikës për fuqizimin politik të grave dhe jam nga autoret edhe të ligjeve për barazinë gjinore dhe të përfshirjes kuotës 30% brenda kodit zgjedhor që ne më në fund e realizuam në 2008 kur kam qenë vetë dhe pjesë e parlamentit dhe të gjitha këto instrumenta, qoftë ligjor, qoftë jo ligjor, kanë ndihmuar që statusi i femrës të ketë një përmirësim të ndjeshëm. Kemi një përfaqësim shumë të lartë në jetën politike, në krahasim Këtu doja të ndalesh, ju keni shërbyer si deputete, thamë keni qenë aktive intensivisht që pas vitit 1995, edhe sot jeni aktive në një formë duke kontribuar ndoshta edhe me dhënien e opinioneve që kanë peshë. Si është sot gruaja shqiptare në politikë? Aktiviteti i saj, si përfaqësohet imazhi që kemi sot për një grua kur e shohim në foltorën e kuvendit? Po të referohemi shifrave, kemi rritje të ndjeshme, sepse është rritur niveli përfaqësimit femrave. Pra, kemi një rritje në sasi të padiskutueshme. Unë e gjykoj pozitiv dhe faktin që edhe përbërje të qeverisjes aktuale ka një numër të konsiderueshëm femror, pra ka një balancë më të përmirësuar të përfaqësimit gender. Dhe pa diskutim kjo është rezultati një pune afatgjatë kur sidomos shoqëria civile ka qenë shumë aktive, organizatat jo qeveritare të grave kanë qenë flamurtaret kryesore të gjithë kësaj lëvizje për barazi gjinore në vite në Shqipëri, por gjykoj dhe personalisht që nuk kemi akoma standardet cilësore të përfaqësimit. Prandaj, në qoftë se flasim për raportin kualitet-kuantitet, si jemi sot? Jemi dobët. Për të dalë për te shifrave? Patjetër. Ke shifrat, kemi rezultate që ja vlen ti përgëzojmë, por ke cilësia qalon për faktin se është në gjykimin tim dhe në eksperiencën time edhe sistemi aktual zgjedhor me listat mbyllura që deformoi rënd përfaqësimin jo vetëm femrave, po dhe të meshkujve. Ne që nga 2009 që filloi të aplikohet dhe sidomos në 2 raunde tjera 2013-2017, ky lloj sistemi na ka prodhuar një parlament që mund ta quajmë të kryetarëve, jo të qytetarëve dhe të shqiptarëve, sepse
të zgjedhurit përcaktohen direkt nga kryetarët e partive. Kjo ka sjell një deformim të rënd për fajtësimit dhe kjo nuk është thjesht për femrat, është edhe për meshkujt dhe për gjithë kontingjentin parlamentar të sotëm, sepse ky lloj sistemi provoi tashmë në 3 raunde që nuk është ai duri. Unë ndihem keq që kam qenë votuese e këtij lloj sistemi në 2008 kur ne bëm ndryshimin. Kishim besim se do sillte një format dhe një standard tjetër, por prova është shumë më e fortë dhe tregon që... Ju jeni një nga njerëzit që keni reflektuar. Absolutisht po. Një nga handikapet që ka sot sistemi politik shqiptar është që urgjentisht duhet ndryshoj mënyrën e zgjedhjes së ligjvënësve që duhet jetë me garë të hapur. Listat e mbyllura provuan që na kanë sjell dëm dhe regres. Duhet urgjentisht të ndryshoj sistemi edhe sikur të jetë proporcional, po lista hapet gara dhe ajo do sjelli pa diskutim një standard tjetër, si për femrat dhe për meshkujt. Pavarësisht se numrat mund të jenë sipërfaqësor, shifrat mund të flasin pak, megjithatë mund të jetë një nisje e mbar për Shqipërinë. Absolutisht po. A ka vend për të ndërhyrë edhe në politikbërjen? A ka habitat ku ndoshta mund të ndërhyet për ta promovuar më shumë femra shqiptare, jo vetëm në politikë? Ka pa diskutim, sepse janë të gjitha mekanizmat institucional që ndikojnë ne krahas përgatitjeve dhe përmirësimit patkesës ligjore që bëm, duke futur deri më në fund kuotën që ishte aspekti ose elementi më i vështirë për të pranuar komuniteti mashkullor që është dominancë, edhe në ligjvendje, edhe në votim, ka qenë një betejë shumë e fortë për të bindur kolegët meshkuj që ta votonin, dhe në fakt nuk është se u bindën me vullnetin e tyre, por duhet të theksojmë që roli i faktorit ndërkombëtar ka qenë kyç. Është zbutur sindroma. Pa diskutim. Komuniteti ndërkombëtar, veçanërisht Këshilli i Evropës, ku unë kam qenë atje në asamble përfaqësuese për 8 vite, organizatat e OKB-s, UN Women, ambasadat kryesore në Shqipëri, do veçoj rolin e ambasadës Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë qenë shtys intensive që ne të realizonim përfshirjen e kuotës brenda sistemit dhe pastaj aplikimin e saj dhe zbatimin e saj. Kështu që në këto lloj situatash unë mendoj se ka akoma shumë për të bërë. Është përgatitur prej vitesh një strategji kombëtare për barazinë gjinore që le shumë për të dëshiruar në aspektet të themelore të zbatimit të saj, sepse janë të gjitha hallkat të lidhura me njëra tjetrën, siç është fuqizimi politik i gruas, nuk mund të ketë realisht një fuqizim politik, fuqizimin ekonomik të femrave, ku atyre duhet patjetër të krijohet një akses shumë i rëndësishëm në punësim, në formimin profesional, sepse Shqipëria ka një avantazh në dekada që ne kemi një kontingjent femror shumë mirë të shkolluar. Ne kemi nivele shumë të larta femrore të diplomimit, do me thënë dhe të shkollimit universitar dhe pas universitar. Po ky kontingjent nuk gjen aksesin e duhur në tregun e punës dhe në aspektin e realizimit karrierës në fushat ndryshme të jetës. Kështu që janë të gjitha elemente që janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për të pasur një përmirësim të mëtejshëm, por dhe zbatim shumë më të fortë dhe rigoroz të ligjeve, se ligjet i kemi goxha të mira, kemi ligje në fuqi që i kemi me standardet europiane në të gjitha aspektet, por çalojmë në zbatimin e tyre. Duke lënë më njanë për pak sekonda politikbërjen dhe institucionet në këtë drejtim, edhe organizatat jo qeveritare në shoqëritë europiane perëndimore luajnë një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm. A janë të tilla në Shqipëri? A e kanë këtë peshë në raport me gruan? Unë besoj se po, sepse edhe organizatat jo qeveritare në Shqipëri kanë qenë nga të parat ato të lëvizjes femrore që janë krijuar dhe pas viteve 90 dhe kanë qenë dhe do me thënë edhe nismëtare, po edhe drejtueset kryesore të lëvizjes për barazinë gjinore në Shqipëri. Në një periudhë saktuar të karrierës time unë kam qenë pjesë e sektorit të shoqërisë civile dhe ne kemi punuar shumë fort pikërisht për arritjen e elementeve të caktuar barazisë gjinore në shoqërinë shqiptare. Mendoj se ka akoma shumë për të bërë dhe duhet një koordinim shumë më i mirë dhe balancim shumë më i mirë i rolit të shoqërisë civile, rolit të gjithë sektorit jo qeveritar me institucionet qeveritare, sepse jo gjithmonë ka përputhshmëri dhe bashkëpunim. Duhet patjetër të ketë një bashkëpunim shumë më të mirë, sepse në fundit kudo që aderojmë me çfarëdo që merremi, ne të gjithë jemi të interesuar që kjo shoqëri të evolojë, kjo shoqëri të eci. Pa diskutim. Kush është i Zoti ta
bëj burëm, le ta bëj. Zonja Pernaska, duke ju pasur në studio, është e pashmangshme që për fund ju pyese dhe për kaosin politik ku ndodhet vendi. Një opozit me mandate të djegura që tashmë proteston në rrugë në rresht qytetarëve, një opozit e re në sfond dhe një majorancë e cila vazhdon e pashqetësuar. Situata aktuale politike është më shumë e veçantë. Unë nuk është se jam pjesë aktive e politikës prej një periudhe të caktuar dhe nuk mund të gjykoj në detaje edhe çdo evolim aktual. Unë besoj në jetën institucionale, unë besoj fort, kam kontribuar drejt për drejt për integrimin europian të Shqipërisë, kam qenë pjesë e Këshillit të Europës për 8 vite, ku kam pas dhe një ndikim dhe rol drejt për drejt timin atje. Unë jam e bindur që perspektivja e Shqipërisë është vetëm si pjesë e bashkësisë dhe familjes europiane. Hapa duhet të përshpejtohen, aktorët dhe faktorët politik duhet thjesht të mbajnë përgjegjësitë e tyre. Politika është përgjegjësi, politika është vullnet. Të hysh në politik është vullnet personal, nuk të merr njëri me zor, as në politik, as në parlament, as kudo tjetër. Që nga momenti që zgjedh ti je pjesë, duhet marrësh përgjegjësi. Dhe unë besoj se si pozita dhe opozita duhet mbajnë përgjegjësitë e tyre. Edhe një herë si nën dhe si grua, uri me festën dhe faleminderit që ishit këtë mëngjes këtu. Faleminderit juve, gëzuar gjithë mirë. Të nderuar shikues, është momenti të shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi bashkë pas pak me tjera informacione. Jemi rikthyer sërish bashkë drejt për drejt nga studioja e Ditarit për të ndarë të tjera informacione. Se ka ndikuar komunizmi në kërkimin shkencor në qasjet e intelektualve dhe akademikve që hulumtonin në Shqipërinë e asaj kohe. Përgjigjen për disa nga personalitetet më me emër, gra e burra, e jep studimi i fundit historianëve shqiptar dhe zvicerian që kanë kërkuar mes arkivave. Ishte një kohë kur sigurimi i shtetit merrej me shkencën, me Sabiha Kasimatin, me Qerem Çabejn apo me Arshi Pipën. Dikush u pushkatua në mesnat, një tjetër u dënua pa gjyq, ndërsa të tjerë heshtën dhe nuk provuan kur se mund të kontribuonin në Shqipërinë atyre viteve. Një studim për ndërhyrjen e ideologjisë komuniste në kërkimet shkencore të atyre që mund të quheshin akademikët e asaj kohe është tani më në dorën e publikut. Një histori, nevojën integrimi që do të thoshte indoktrinim dhe veçensur. Jeta e tyre kaloi nëpërmjet një kontrolli dhe survejimit të vazhdueshëm. Për këtë publikim të autoritetit të dosjeve për krimet e komunizmit, kam punuar historian shqiptar dhe zviceran, të vërtetet e tyre të provuara përmes dokumentesh të deklasifikuara, vijnë përmes shkrimeve të Fatmira Nikollit. Fokusi i shkrimeve të shkurtra, bazuar mbi studimet e gjata të historianëve, ka qenë të rrëfyrit e jetës së tyre, vështirësive të tyre, presionave me cilat janë përballur gjatë komunizmit, por të treguara në një gjuhë sa më të thjeshtë. Jo më me gjuhën shkencore që përdorin historianët, por me një gjuhë sa më të thjeshtë dhe të kuptueshme për breza të ndryshëm që të kuptojë se në çfarë presioni kanë punuar ata shkencëtarët. Këto histori janë të parat që publikohen në një platformë online. Është një platformë e zgjerueshme, fillimisht filloi me 92 kryesor dhe më vonë mundet të shtohen edhe studimet e tjera, jo vetëm nga anën e Akademisë së Shkencave, por edhe me fusha të tjera të jetës. www.dosjet.gov.al është nga sot aktive për të gjithë publikun që dëshiron të informohet për historitë shqiptare, kur sigurimi merrej me shkencë. Mbetemi tek të rejat nga aktualiteti. Sajmir Tahiri është përballur sërish me akuzën në gjykatën e apelit për krime të rënda. Një kërkesë e beftë e prokurorëve të çështjes ka bërë që avokati i tij të ndryshojë strategji mbrojtje. Prokurorët kanë kërkuar zgjatjen e afateve të hetimit për Tahirin, duke pretenduar se kanë ende prova që faktojnë akuzat për trafik droge. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri nuk do t'i shpëtoj paq debatit ligjor që drejtësia nisi ndaj tij që prej 2 vitesh. Edhe pse një javë më parë, prokurorët e çështjes si komunikuan atij përfundimin e hetimeve për 2 akuza, një tjetër kërkesë për shtyrje afatesh hetimi është bërë nga akuza në shkallë të 2 të gjyqësorit. Për të pandehurin, ky veprim i prokurorëve është konsideruar si një veprim absurd, pasi një javë më parë ata i komunikuan akuzat, duke konsideruar të mbyllur shqyrtimin e provave në hetim ndaj tij për më shumë se 2 vitesh. Sot çuditërisht, prokuroria kërkoi prap kohë dhe të prishej vendimi i shkallës parë, cilës na ishte pranuar në kërkesa të
të mos zgjatem procesin me afatet e përshëndimit, me arsye timin, më vjen keq që po e them, shumë qesharak, duke kërkuar sepse sipas të thotë duhet që të respektohet e drejta e pandërëve të avokatit, sepse kanë të drejtë të bëjnë brenda 10 ditëve memo, promemoria e kërkesa, kështu që Sajmir Tahiri, përveç se i pandehur, rezulton një person në hetim për 2 vepra të tjera penale, shpërdorim detyre dhe pastrim parash. Mbi 20 fashiku gjyqësor, provë në gjyq kundër ish-ministrit të brendshëm, pritet i kalojnë për shqyrtim gjyqtarit paraprak. Ndërkohë që prokurorët kanë nisur mbledhjen e provave dhe fakteve për të provuar akuzën për pastrim parash për ish-ministrin e përfshirë në një rrjet ndërkombëtar droge. Shqiptarët shpenzojnë më pak se të gjithë në rajon për të siguruar jetën, shëndetin apo pronat. Sipas të dhënave, niveli i sigurimit është vetëm 35 euro për frymë, shumë më pak edhe se në Kosovë apo Maqedoni. Ndërkaq që autoriteti i mbikëqyrjes financiare njofton se tregu i sigurimeve u rrit gjatë vitit 2018, ndonse mbetet ende në nivele anemike. Shqiptarët janë të fundit në rajon përsa i takon sigurimeve. Sipas të dhënave të autoritetit të mbikëqyrjes financiare, në vitin 2018 primet bruto të sigurimit arritën në 16.9 miliard lek, në rritje me 4.5% krahasuar me vitin 2017. Pavarësisht trendit në rritje, shqiptarët paguajnë shumë pak nga buxhetet e tyre për të siguruar. Sipas statistikave të kësaj industrie, primet për frymë llogariten në vetëm 35 euro, një normë ndjeshëm më ulët se në Kosovë apo Maqedoni, ku densiteti sigurimeve llogaritet përkatësisht në 43 dhe 65 euro për frymë, pa përfshirë këtu vendet e zhvilluara, ku sigurimet që paguan çdo qytetar janë 10 radhëfish më të larta. Një treg anemik që po mbetet i tillë për shkak të ardhurave të pakta të familjeve shqiptare, por edhe mungesës së informacionit dhe kulturës së paktë në sigurime. Njihemi dhe me zhvillimet në sport. Vetëm pak orë pasi shoqata e arbitrave njoftoi bojkotin e kampionatit dhe kërkoi rikthimin e policisë në stadiume për t'i garantuar jetën, edhe Federata e Futbollit doli me një qëndrim zyrtar. Institucioni që drejton sportin njoftoi se të gjitha ndeshjet e kampionatit kombëtar të futbollit të planifikuara këtë fundjavë të mos zhvillohen deri në rikthimin e policisë në stadiume. FSHF shpreh mbështetjen maksimale ndaj të gjithë trupës arbitrale në Shqipëri, thuhet në deklaratë zyrtare të FSHF-s. Dhuna në stadiumin e Kamzës riktheu edhe njëherë debatin nëse policia e shtetit duhet të garantojë mbarvajtjen e ndeshjeve të futbollit. Pas ndryshimeve ligjore, tashmë policia mbetet jashtë stadiumeve që sigurohen nga privatët, por në të tilla raste ligji e thret policinë për të garantuar rendin dhe sigurinë. Ndonse të gjithë arbitrat kanë kërcënuar me bojkot të gjitha aktiviteteve sportive në rast të mos rikthimit të policisë në stadiume, Policia e shtetit është mjaftuar me një deklaratë të shpërndar 3 ditë më parë, sipas së cilës ajo nuk është organizatore e aktiviteteve sportive. Sipas nenit 51 të ligjit për sportet i ndryshuar në vitin 2017, administratorët e stadiumeve kanë disa kritere të cilat duhet t'i përmbushin, por ruajtja e rendit dhe sigurisë publike është detyrë institucionale e policisë së shtetit. Administratorët e objekteve sportive në bashkëpunim dhe me shoqëritë e ruajtjes fizike duhet të plotësojnë këto 4 pika. Në ndeshjen mes Kamzës dhe Laçit, situata precipitoi në dhunë, ndërsa është fare e qartë se pika e fundit ku lojtarët duhet të mbrohen nga futja e tifozëve në fushë nuk u respektua. Të gjendur përballë një situate të tillë e cila vazhdoi për disa minuta, policia jo vetëm që nuk ndërhyri, por u fut në fushë pasi u lajmërua nga siguria private. Sipas ligjit, policia ka për detyrë të ndërhyjë për të ruajtur rendin, i cili në këtë rast jo vetëm që ishte prishur, por brenda në fushë po rrihej e dhunoi një arbitër për shkak të detyrës. Diçka e tillë specifikohet që në pikën e parë të ligjit, ndërsa në pikë pyetje mbetet dhe koha e veprimit nga ana e policisë, e cila për raste të tilla nuk duhet të presë që të njoftohet nga dikush, por të ndërhyjë. Sipas Sokol Jarecit, ish gjyqtarit ndërkombëtar dhe shefit aktual të sektorit të arbitrave,
Futbolli në vend nuk do të nisë derisa policia e shtetit të rikthehet për të garantuar sigurinë në stadiume. Në një kohë kur prej ditësh Federata Shqiptare e Futbollit po mendonte seriozisht pezullimin e kampionatit të futbollit, diçka e tillë vjen nga shoqata e arbitrave, të cilët i thonë mjaft asaj që po ndodh në stadiumet shqiptare. Vendimi për të bojkotuar garën është i drejtë sipas Sokol Jarecit. Madje për ish gjyqtarin ndërkombëtar dhe një ndër bilbilat më të suksesshëm të vendit, policia private bëhet palë me klubet në të tilla shfaqje. Të thënit polici private nënkupton njerëzit më të afërt atyre të klubeve. Pjesë e policisë private janë edhe njerëzit më të afërt të klubeve, që do të thotë në për këto korridore shpesh shëtisin persone të padëshiruar që arbitrin, asistentët i fusin një presion, një tension të jashtëzakonshëm. Sipas Jarecit nuk mund të luhet me jetët e arbitrave, ndaj ata nuk do të rikthehen në fushë derisa të jetë policia e shtetit, ajo që do të garantojë rendin dhe sigurinë në stadiume. Arbitrat janë në një presion të jashtëzakonshëm. Dhe janë në rast se masat nuk merren ashtu siç ishin përpara. Pra të kemi një rend, të paktën të kemi rend, të kemi ato kushtet më minimale të qetësisë në ambientet e stadiumit, arbitrat nuk do të futen më në fushë. Ndërsa sipas drejtorit juridik pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, dhuna në futboll adresohet vetëm pjesërisht. Nuk mund të merren vetëm masa administrative, por në varësi të shkeljes dënimi duhet jetë edhe pena, dhe ai deklaroi po ashtu se episode të tilla nuk e ka bërë as policia punën e saj. Legjislacioni aktual e adreson vetëm pjesërisht çështjen e dhunës në sport, e adreson vetëm në nivel administrativ, pra me masa administrative. Mendoj që ashtu siç legjislacioni ka krijuar hapësirë të posaçme për mbrojtjen e pjesëve të caktuara të interesave të shoqërisë, ashtu do të bëhet dhe për dhunën në sport. Mbani parasysh, ndryshimet e njëpasnjëshme të Kodit Penal kanë shtrënguar masat kundër, po marr një shembull, dhunës në familje, e cila para 10-15 vjetëve ishte dënohej më pak, sot klasifikohen si një krim i rëndë. Ndoshta kjo është rruga për dhunën në sport, për të adresuar në mënyrë më të posaçme, në mënyrë që të shmangim incidente si ai që pami javën e kaluar. E ndërkohë ka nisur edhe lëvizjet për zgjidhjen e ngërçit të krijuar në kampionat. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, shkoi në zyrën e kryeministrit Edi Rama. Besohet se në këtë takim u hodhën basat për një marrëveshje e cila parashikon rikthimin e policisë në stadiume dhe rifillimin normal të aktiviteteve futbollistike. Në një tryezë për futbollin që do të zhvillohet të hënën, kryeministri i vendit do të dëgjojë shqetësimet e gjithë aktorëve të futbollit. Ndërkohë, sipas shefit të sektorit të garave, Lucien Nurishmi, kampionati mund të zgjas edhe pas muajit maj. Pas bojkotit të arbitrave, java e 25 të kategorisë superiore programuar për këtë fundjavë nuk do të zhvillohet. Shefi i sektorit të garave, Lucien Nurishmi, bën me dije se vetmja mundësi është që ndeshjet e prapambetura të luhen në mesjavë, por edhe ky opsion do të jetë i vështirë, duke marrë parasysh ndeshjet e kupës apo eliminatoret e kombëtarës, të cilat nisin së shpejti. Kampionati këtë javë normalisht nuk do të zhvillohet, pasi arbitrat janë aktorët kryesorë të zhvillimit të një ndeshje. Ne do të mundohemi që të gjejmë edhe hapësirat e mundura për sa i përket kalendarit, pra për ta spostuar ose për të gjetur hapësira ndërmjet mesjavëve, në mënyrë që kategoritë superiore të mbarojë përpara fundit të muajit maj. Për Nurishmin, më e pakta që mund të ndodhë është që kategoria superiore të zgjatet me rreth një javë, nga afati i përcaktuar për fundin e saj, që është data 25 maj. Mund kemi një spostim 4 ose 5 ditë në fund të muajit, zgjatje, pra në fund të majit, pasi kampionati mbaron me datë 25, mund kemi një spostim 4 ose 5 ditë më tepër, në mënyrë që edhe klubet mos kenë një kalendar të ngjeshur. Fiorin Durmishaj ka refuzuar zyrtarisht të luaj me kombëtaren shqiptare. Gazetarët tanë sportiv kanë mësuar se Federata Shqiptare e Futbollit i kishte dërguar ftesë zyrtare lojtarit të Panjonos për kualifikuesit e muajit mars, por 22 vjeçari ka refuzuar. Edhe pse ka luajtur me shpresat kuqezi, sulmuesi vendosi të përfaqësoj Greqinë. Durmishaj bëhet kështu lojtari i dytë brenda pak ditëve që refuzon Shqipërinë për Greqinë, pas Mario Vrushajt, i cili luan me Olympiakos. Ky i fundit
Mondialit ka refuzuar ftesën e Panucit për të luajtur me 21 vjeçarët e Greqisë. Vendimet e lojtarëve nuk duken të rastësishme, pasi dy talentët kanë të njëjtin menaxher. Di Francesco nuk është më trajneri i Romës. Shkarkimi i drejtuesit të Stolit u konfirmua nëpërmjet një deklaratë të klubit të kryeqytetit italian. E ardhmja e teknikut lidhej me kualifikimin në çerek finalet e Champions League dhe pas eliminimit nga Porto, fati i tij duke i vendosur. Pas një takimi të gjatë, drejtuesit e Romës vendosën të largonin, ndërsa skuadra pritet i besohet Claudio Ranierit. Trajneri i larguar vetëm pak ditë më parë nga Fulhami në Premier League do të rikthehet tek verdh e kuqt pas 8 viteve. Shohim dhe zhvillimet ndërkombëtare. Dënohet me 47 muaj burgim ish shefi i fushatës presidenciale të Donald Trump. Paul Manafort u shpall fajtor për mashtrim fiskal dhe bankar. Dënimi është shumë më i ulët nga çpritej. Ish menaxheri i fushatës së presidentit amerikan Donald Trump, Paul Manafort, u dënua me 47 muaj burg lidhur me akuzat për mashtrim fiskal dhe bankar. Një juri e shpalli fajtor Manafort në muajin dhjetor për 8 akuza kriminale që kishin të bënin me fshehjen e të ardhurave nga autoritetet amerikane të taksave, para ato që i kishte fituar gjatë punës si lobist në Ukrainë. Javën e ardhshme ai pritet të marrë dënimin për një çështje të dytë federale lidhur me akuzat për komplot dhe manipulim të dëshmitarëve. 69 vjeçari i cili duhet të shlyejë $24 milion taksa përpos gjobës prej $50.000, tha gjatë fjalës së tij në gjykatë se 2 vitet e fundit kishin qenë më të vështira të jetës së tij. Ai kërkoi gjykatësit të tregonte dëmshuri, por nuk u shpreh penduar për veprimet e tij. Siç e dëgjuat në gjykatë, Manafort e bëri të qartë se pranon përgjegjësinë për veprimet e tij. Por sa i përket akuzave për bashkëpunim me Rusinë, nuk ka asnjë provë që të tregojë për fshirjen e Manafort. Dënimi për Manafort ishte shumë më i ulët nga ç'mendohej. Disa besonin se ish lobisti do dënohej me 25 vjet, duke e kaluar në burg të gjithë pjesën e mbetur të jetës. Avokatët kishin kërkuar një dënim më të lehtë, duke thënë se 69 vjeçari ka probleme shëndetësore dhe se reputacioni dhe financat e tij janë dëmtuar ndjeshëm. Deri sot i ka dhënë kohë Bashkimi Evropian në Britanisë së Madhe për të parashtruar propozime të reja që do të jepnin fund të ngërçit të Brexit. Ndërkohë, pak javë para shkëputjes zyrtare, negociatat mes Britanisë dhe Brukselit nuk po prodhojnë më asnjë rezultat. Bashkimi Evropian i kërkon Britanisë që brenda 48 orëve të parashtrojë propozime të reja për t'i dhënë fund të ngërçit të Brexit. Zyrtarët e Unionit thanë se do të punonin pa pushim gjatë fundjavës, nëse do të siguronin ide të pranueshme lidhur me çështjen e kontestuar të kufirit irlandez. Po zhvillohen diskutime intensive mes palëve për gjetjen e një zgjidhje. Shpresojmë që diçka të ndodhë gjatë fundjavës. Kancelari Philip Hammond e kthen vëmendjen nga votimi i marrëveshjes së rishikuar të Theresa May në 12 mars. Sipas tij është e rëndësishme që mbështetësit e Brexit të votojnë pro saj, ose në të kundërtën do të përballen me shtyrje të procesit. Fokusi ynë është tek votimi i rëndësishëm që do të zhvillohet të martën e ardhshme dhe është e rëndësishme që kolegët e mi të mendojnë për pasojat e rrëzimit të UID-s. Sipas burimeve diplomatike, negociatat mes ministrave britanik dhe zyrtarëve europian përgjatë 24 orëve të fundit kanë qenë të vështira dhe nuk kanë shënuar ndonjë progres. Një tjetër ditë e bukur ka zbardhur sot, por si janë orët në vijim, na e thot me saktësi meteorologja jon Tanja Porja. Taja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba. Në fakt dita e sotme ka nisur me diell dhe me diell do të ngryset, po ashtu fundjava do të ketë kryesisht kthjellime, megjithatë ka një shpeshtim të vranësirave, kryesisht në zonat veriore dhe veri perëndimore, ku presim nga pasditja e së shtunës deri orët e para të ditës së diel, pra deri nga ora 8-9 e mëngjesit të së dielës, zonat veri perëndimore rrezikojnë nga shira të pakët. Temperaturat mbeten të larta sot, edhe në fundjavë maksimumi pritet 23-24 gradë Celsius. Vlen të theksoj që zonat malore gjatë orëve të mëngjesit nuk do të jenë më poshtë se sa 3 apo 4 gradë
Celsius, pra temperatura shumë të larta këto. Megjithatë, Alba, do doja të shtoj që informacioni më i rëndësishëm vjen pas datës 10, pasi kemi kaluar një hyrje të këndshme të Marsit, pas datës 10 kemi luhatje shumë të mëdha të kushteve të motit, kryesisht temperaturat në intervale 24 deri në 48 orëshe, pra një luhatje me 6 apo 7 gradë, do shohim edhe ditë verë dhe ditë dimri në shumë pak ditë dhe shumë pranë njëra tjetrës. Edhe reshje dhe vranësira do t'jenë shumë prezente, vranësira gjatë 10 ditësit të dytë, madje edhe në pjesën e tretë të Marsit, megjithatë reshje do t'jenë her pas here prezente, shfaqje dëbora në zonat malore, ndërkohë që paraprakisht pritet që zonat veriore, të cilat ushqin dhe pelgu në mbledhjes të lumit drin dhe kaskadat që gjenerojnë energjinë elektrike, pritet që të shtojë dhe të paktën 70 cm dëbor, kjo në 10 ditën e dytë dhe pjesën e fundit të muajit mars. Tanja, ne të falenderojmë që në mban të informuar orë pas ore për kushtet e motit këtu në A2-sjenin. Të nderuar shikues, ne shohim dhe njëherë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Drejtori për zgjerimin në Komisionin Evropian, Christian Danielson, dha një mesazh të qartë për politikën shqiptare. Djegja e mandateve minon procesin e integrimit të Shqipërisë. Ai kërkoi nga opozita të jap fund bojkotit, ndërsa nga qeveria kërkoi prova bindëse për reformat deri në qershor. Pas takimit me zyrtarin e BE-s, kreu demokrat Basha deklaroi se opozita kërkon jo vetëm largimin e Ramës, por edhe shembjen e sistemit të korrupsionit. Basha foli për ndryshimet të kushtetutës dhe sistemit zgjedhor. Prokurorët nuk tërhiqen nga hetimi për ish-ministrin Sajmir Tahiri, kërkojnë në apel zgjatjen e hetimeve edhe për 2 akuzat të tjera, shpërdorim detyre dhe pastrim parash. Shqiptarët shpenzojnë më pak se të gjithë në rajon për të siguruar jetën, shëndetin apo pronat. Sipas të dhënave, niveli i sigurimit është vetëm 35 euro për frym, shumë më pak edhe se në Kosovë apo Maqedoni. Kosova ka tashmë platformën e saj në dialogun me Serbinë, por votimi në kuvend u bë pa praninë e opozitës, e cila braktisi sallën, ndërsa Fatmir Limaj prezantoi vijat e kuqe. Ndërkaq zyrtari i lartë amerikan David Hale thotë se marrëveshja mes 2 vendeve mund të arrihet brenda vitit. Dënohet me 47 muaj burgim ish shefi i fushatës presidenciale të Trump. Paul Manafort u shpall fajtor për mashtrim fiskal dhe bankar. Dënimi ishte shumë më i ulët nga çpritej. Federata Shqiptare e Futbollit mbështet bojkotin e gjyqtarëve dhe zyrtarizon ndërprerjen e kampionatit. Dizajnatori arbitrave Sokoli Areci e cilëson vendimin të drejtë, ndërkohë shefi i garave Nurishmi la të kuptohet shtyrjen e kampionatit edhe pas muajit maj. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju ftoj të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, ju vjoni që ndroni me ekranin tonë. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.